pasi ka betonizuar totalisht Sarandën, Himarën, Vlorën e Lalzin. Babloku dhe miqt, sekserët e ortakët e tij që ka pranë prej 10 vitesh, janë vërsulur për të mbushur me kulla Pogradecin dhe gjatësinë e bregut të liçenit në këtë qytet. Faktikisht kullat e para në Pogradec i ka ndërtuar Fatmir Xhafaj, duke shkatruar objektet shtetërore, qerdhe e fëmijësh, njësi shërbimesh e lulishte, kur ai ishte ministër drejtësie. Ndërsa grupi i dytë i drejtuar nga Babloku dhe i mbështetur me vendime qeverie, ka zaptuar gjithë gjatësinë e bregut të liçenit të Pogradecit në aksin qendror të qytetit, duke u futur ruspat lulishteve e plazhit për të ndërtuar kulla. Të sulmi mbështetur nga kryetari i bashkisë Pogradec Ilir Xhakolli e ka nisur ndërtuesi Dashamir Purballari, pronari firmës Beqari. Përveç se ish hoteli shtetror është zgjeruar me shtesa betoni ansore në lartësi. Ngjitur me të janë ndërtuar pa leje edhe 4 godina të tjera nga 6-7 me garancinë që bosi Dashmir Purballari ka te bosët e qeverisë. I maskuar pas firmës Beqari SHPK dhe në ortakëri e bashkëpunim punës të zeza me dhëndrin e kryebashkiakut Ilir Xhakolli, ndërtuesi Dashmir Purballari po shton ndërtime të tjera prej betoni me 8-10 kate në krahun verior të hotelen Kelana e 10 metër larg buzës së liçenit, në sipërfaqe totale 2.2 hektar tokë e plazh shtetror. Ndërtuesi Dashmir Purballari nuk ka deklaruar burimet financiare të këtyre investimeve në miliona euro, por për të shish antitrafikut trafiku e policia kriminale, thonë se është pak trafikant, kontrabandiste pastrues parash. Po nuk mbaron me kaq, mbasi buzliçenit në zonën qendrore të Pogradecit do filloj një projekt tjetër me kulla, i miratuar nga qeveria mbi lulishten të zona ish hotel turizmi të vjetër mbi 22.000 m2 ngjitur me buzën e liçenit. Edhe këtë kompleks me 7 kulla, fillimisht e më pas me 10 të tjera, thuhet se do ta ndërtoj Dashi nga Gështenjasi, por gjithë Pogradeci e di që atje kanë pjesë pronësie dhe ortakri ndërtimi dhe Babloku. Gazdemi, kryebashkiaku Ilir Xhakolli e tre ministra që u dëgjohet fjalat e i gjati. Ky ndërtues tentoi të futej me biznes ndërtimi kullash, vilash e hotelesh edhe përgjat bregut të liçenit nga Pogradeci deri Drilon e Tushemisht, por atë zonë Babloku i adhuroi miku të tij Aleksandër Carapuli. Pamfleti ka informacione se qeveria ka ndryshuar krejt planin urbanistik të zonës breg liçenore të qytetit të Pogradecit, duke planifikuar ndërtimin e 11 komplekseve, hotele e resorte brenda qytetit të përgjat bregut liçenor, madje me 30-50% sipërfaqe objektesh brenda liçenit. Prandaj parapriu këtij biznesi me ndërtimin e shëtitores deri te zona e Kurit të Kuq. Ndërtues dhe pronar të këtyre ndërtimeve sipërherë do janë oligark, klient, familjar, miqë trafikant të kupolës qeveritare si Dashi nga Gështenjasi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.